Dhe duhet jemi shumë akomod, zoti Kurti ka 98 deputetë të tjerë, ne jemi 22 deputet, 22 deputet do duhet jenë opozitë e mirëfilltë në Kuvend të Kosovës, do ta bëjmë betejën politike për temat të cilat janë në interes të vendit, dhe jo të merremi me atë se kush mund të jetë president i Kosovës dhe me kë e zgjedh zoti Kurti. Çka nëse ju ofron bashkëqeverisje, zoti Kurti? Mendoj që kjo ka... Ka kaluar? Unë mendoj që tema është ma serioze. Zoti Kurti funksionon me një model të përjashtimit të partive politike në opozitë. Nuk e sheh opozitën si formë legjitime të bërjes së politikës. Për ta, nganjëherë kam një bindje të plotë që demokracia përfundon ku të përfundojnë zgjedhjet. Se po të ishte interesuar zoti Kurti që ai të ulet me ne.